një peshk prej 300 kg și një ursi batoic, i cili po konsiderohet më i madhi në ujrat e ëmbla i dokumentuar ndonjëherë, u kap në lumin Mekong në Kambodxha. Më par, kapja rekorde ishte prej 293 kg që kishte ngjarë në Tajland në vitin 2005, thonë shkencëtarët për BBC. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Batoic kanë formën e një gjetheje ose një pjate në formë diamanti, kështu që shpesh quhen gjethe deti. Në 20 vitet e kërkimit të peshqve gjigan në lumejnë dhe liqenet e 6 kontinenteve, ky është peshku më i madhi ujrave të ëmbla që kemi hasur ose dokumentuar kudo në botë, tha Zeb Hoga, një biolog që drejton projektin e ruajtjes Wonders of the Mekong. Projekti i ruajtjes së ambientit po punon në autoritetin e peshkimit të Kambodxhas për të ngritur një rjet peshkatarësh për të paralajmëruar studiuesit nëse kapin peshq gjigant ose të rrezikuar. Mekong ka një biodiversitet të lartë, por mbi peshkimi, ndiga dhe ndotja kërcnojnë ekosistemin e tij të brisht. Lumi rrjedh nga rafshnalta tibetiane përmes Kinës, Mianmarit, Tajlandës, Laosit, Kambodxhas dhe Vietnamit.